Përshëndetje, unë jam Ardrisa Adroj nga Century 21 Elite, e cila ndodhet në zonën e blokut. Ekzistojnë shumë pak vende që janë të fshehta në Europë. Nëse jeni në kërkim të një destinacioni për investim, ne kemi një sugjerim për ju se ku të investoni, si dhe më rëndësishmja me këtë të investoni. Përgjigja është Shqipëria dhe sigurisht në Century 21 Elite. Jemi këtu për t'ju ndihmuar të investoni në vendin dhe kohën e duhur. Shqipëria në vitet e fundit është futur në listën e destinacioneve të reja që po eksplorohen nga një fluks i madh turistësh. Kompanitë që po zhvillojnë projektet në Bregdet vlerësojnë se kërkesa për të blerë mbetet e lartë dhe për këtë arsye Bregdeti i Shqipërisë është gjithmonë në zhvillim. Apartamentet që kemi për t'ju prezantuar sot ndodhen në një objekt në ndërtim e sipër me punime mjaft cilësore dhe me standarde europiane. Vendodhja është pranë plazhit të Golemit dhe është aksesueshme nga rruga kryesore nacionale. Kompleksit Liburna i është kushtuar rëndësi infrastrukturës dhe shërbimeve për banorët, duke u lënë hapësira relaksi midis pishave, hapësira për shëtitore dhe argëtim, pishin, gjiro me biciklet duke menduar për të gjitha moshat. Parkimi është vendosur në tokë, duke lënë hapësirë parkimi për çdo njësi banimi. Objektet ndodhen në vijën e dytë me detin. Në total, do të ndërtohen 5 objekte, nga të cilat momentalisht 2 kanë përfunduar karabinan. Afati i përfundimit të objekteve të tjera është në vitin 2025. Çmimi në këtë fazë të ndërtimit është vetëm 890 euro metri katror. Gjithashtu keni mundësi zgjedhje nga kati i parë deri në katin e 5. Katet e 6 dhe 7 janë me 1000 euro metri katror dhe pak apartamente kanë ngelur në katet e larta, pasi shumica janë shitur. Keni mundësi zgjedhje në sipërfaqet që ju dëshironi, si me tipologji 1+1 dhe 2+1. Për më shumë informacione, si dhe një vizitë në pronë, mund të na kontaktoni në numrin e shfaqur në ekran. Faleminderit dhe ju mirëpresim.